Lagosi me armë zjarrin në lagjën 14 të shtetit të Korçës. Gjithçka ka ndodhur për motive të dobta, bëj me dije buri me pranvendit të ngjarjes ku një 17 vjeçar pas një konflikti verbal me një 23 vjeçar e ka lënë këtë të fundit të plagosur në këmbë. Burime të siguruara bëjnë me dije se i plagosuri është Claudio Lice, ndërsa autori është 17 vjeçari SS. Pas plagosjes, minoreni është larguar nga vendi i ngjarjes dhe policia po punon për kapjen e tij si personi dyshuar i kësaj ngjarje. Ndërsa 23 vjeçari Claudio Lice ndodhet në spitalin e Korçës, jashtë rrezikut për jetën.